Janë publikuar pamjet e momentit kur dhunohet barbarisht avokati Sokol Mëngjesi, ngjarje e ndodhur mëngjesin e kësaj të mërkure në zonën e ish-bllokut në Tiranë. Pamjet janë filmuar nga një kamerë amatore instaluar në automjetin e një personi që ka qenë duke udhëtuar në atë moment. Në të njëjtën rrugë teksa janë edhe pamjet e filmuara nga një kamerë sigurie nga një kënd tjetër. Si të shihet në videon e publikuar nga bolnews.pl, avokati Sokol Mëngjesi sa po del nga dera e kopshtit, pasi kishte lënë djalin e tij dhe në ato momente i afrohen tre agresorët me kapele dhe të veshur me të zeza. Avokati Sokol Mëngjesi bie në tokë që më goditjen e parë, teksa ata vazhdojnë të adhunojnë barbarisht me sende të forta. Pasi e kanë lënë pa ndjenjë, autorët largohen me vrapë.